Live from Tirana. Live from Tirana. Live from Tirana, social top 5. Miqtë mi, kemi ardhur në rubrikën Social Top 5, ku edhe sot, si çdo të premte, si çdo tradita, do të flasim për këto followersat e vivave tanë, qofshin shqiptar, qofshin të huaj. Do të flasim pak për fenomenet sociale të kësaj jave. Do të flasim se sa janë rritur, po themi, faqet personale të gjithë vipave që neve kemi marrë në shqyrtim. Do të flasim kush ka pasur ulje, kush ka pasur ngritje. Megjithëse përgjithsisht, çuditërisht, në botën e Instagramit, për këdo VIP që neve kemi marrë në shqyrtim këto kote fundit, ka qenë një periudhë vetëm ngritje, do thoja, nuk ka pasur ulje sa i përket aktivitetit virtual o social, sepse sigurisht kanë kuptuar që duhet, për të gjithë një sukseshëm në Instagram, duhet ta ushqesh Instagramin me materiale, me foto, me video, me lajme, etj. Etj. Dhe pa humbur kohë, do të kalojmë tek 5 personazhet shqiptar, dhe personazhi i parë që është në shqyrtim, Angel Shkira, për këtë javë nga 258 ndjekës, ka shkuar në 260.000 ndjekës. Imagjino, do me thënë, Angel Shkirën, një personazh super energjik, shumë karizmatik, që gjithmonë nuk përton të flasi për jetën e saj, për marrëdhënien me DJ-n tani më të njohur, shumë të njohur për publikun shqiptar, dhe pa tjetër presim planet e shpejta nga Angel, projektet që nuk do ngurojnë të vinë, absolutisht po, dhe vazhdoj të them, Angel të pres publikisht këtu në Top Radio për të bashkë prezentuar emisionin. Faleminderit. Kalojmë tek Sara Berisha, ylli tjetër i Big Brother Albania VIP të edicionit parë, nga 253.000 ndjekës ka shkuar në 256.000 ndjekës për këtë javë. Sigurisht Sara tani më ka nisur edhe marrëdhënien, bashkëpunimin më sakt me moderimin në një program televiziv, po ashtu është gjithmonë e pa tuar për të folur me historinë e dashurisë që po ashtu ka me DJ-n vllain tjetër të famshëm, më duket, domethënë, kunatat Shkira dhe Berisha shkojnë shumë mirë me njëra tjetrën. Sara është thjesht Sara, po ashtu ajo pretendon të vazhdojë pra po themi karrierën televizive dhe më duket kanë plan edhe këtë reklamimin e produkteve që gjithmonë nuk përton ta bëj, po më duket kanë plan tjetër akoma më shumë brand ambassador për shumë produkte të tjera. Kalojmë tek Gjiko, që duhet thënë që ka pasur një periudhë jo të mirë sa i përket showbizit, sa i përket lajmeve, sa i përket skandaleve. Nga 285.000 ndjekës ka shkuar në 288.000 ndjekës. Për të gjithë ju që nuk e dini, Gjiko së fundi është përballur me disa akuza për, le themi, abuzim fëmijësh, për drogim të tyre, edhe për afera seksuale në farë mënyre. Pra historia që ndronë që Gjiko në bazë të portaleve, t'jemi të qartë, Gjiko ka marrë një vajzë që është 19 vjeç, pra e ka premtuar që do ta bëj një yll të botës këngës nëse ajo, le të themi, në farë mënyre do të kryej afera seksuale me të, dhe patjetër do të pranoj të, edhe pse jo, të konsumoj substanca të ndryshme. Nga krau tjetër, Gjiko ka bërë vetëm një deklaratë të shkurtër sa i përket se situate as pak të këndshme. Të gjithë ju portale dhe kushdo që tenton të hedhi balt mbi emrin tim do të përballet në rrugë ligjore. Tani se kush është e vërteta, presim të shohim në seancat e tjera gjyqësore. Kalojmë tek Diva, the one and only, the queen, Bleona Qerreti, e cila nga 640.000 ndjekës ka shkuar në 643.000 ndjekës. Shumë simpatik kanë qenë storit e fundit të Bleonës, ku ajo me mjaft finesë, duhet thënë, ka festuar ditëlindjen e 10 të qenushit të saj, Johnny J-Dog, ku sipas Bleonës, ai në fakt është çuni Bleonës, jo thjesht qeni, pra jo thjesht kafsha shtëpiake, ku ka mbledhur familjen, miqtë e ngushtë, me sebebim se edhe për të festuar dhe për të shtuar një fest në repertorin e saj festiv. Gjithsesi urojmë qenit të saj edhe shumë vite të lumtura në botën e tij, edhe e pas të jetën gjithmonë vetëm me mish, me kocka, me kokra, me nuk e di, me shumë çorape të cilat mundi kafshoj. Dhe personazhi fundit që dje ka pasur ditëlindjen po ashtu është Fifi, super këngëtarja e talentuar që krijoi shumë polemika, që vazhdon të krijojë polemika, që po ashtu po ndan me neve në mënyrën më transparente të mundshme lidhjen me partnerin e saj Adis Patushin, ka shkuar nga 699.000 ndjekës në 733.000 ndjekës për këtë javë. Imagjino, domethënë, sa social është Instagrami i Fifi dhe aktiviteti i saj, po dhe ditëlindja,
edhe sigurisht çdo detaj që ka ndarë së fundi me historinë e dashurisë ka bërë të vetën. Ky pra miqtë e mi ishte Social Top 5 i shqiptar. Pas pak do të vazhdojmë me Social Top 5-in e huaj atë international, ku flasim për shifra shumë herë më të larta, flasim për meleona, ndryshe nga shifra mi që kanë VIP-at shqiptar. Kalojmë tek Hana, Fifi dhe DJ Dax, sepse pa tjetër nuk ishte se të mungonte goca e ditëlindjes në Live from Tirana. Do të rikthehemi sa të mbaroj Fifi, erdhëm me Social Top 5-in international. Ready, set, go, nga Will Smith. Nga Will Smith tash. Nga Ina. Miqtë e mi, jemi rikthyer në Social Top 5-in international, ku sigurisht duhet thënë që për showbizin botëror, kjo javë ka qenë ekstremisht e mbushur me skandale, me lajme showbizi dhe me ndodhi nga më të bujshmet dhe nga më të brohoritshmet. Qartazi, është zhvilluar edicioni i 94 i çmimeve Oscar, ku patjetër pati polemika dhe u shoqërua me shumë ngjarje, të cilat mendoj që do të vazhdoj të komentohen edhe për një muaj të tërë. Do të kalojmë tek personazhi i parë dhe sigurisht është protagonisti i javës, Will Smith, që për këtë javë nga 57 milion djegës ka shkuar në 62.5 milion djegës. Së fundi ka ardhur një reagim nga po themi gjithë redaksia e agjencisë Oscarit. Aktori Will Smith ju kërkua që të largohej nga ceremonia e çmimeve Oscar pasi goditi me shuplak komedianin Chris Rock, por ai refuzoi të bënte diçka të tillë. Lajmin, siç thash, pra e ka bërë të ditur vet Akademia e Çmimeve Oscar, që u përfshi në polemika për faktin që vetëm disa minuta pas incidentit i dha 53 vjeçarit çmimin e aktorit më të mirë. Gjithashtu, Akademia bëri të ditur se ka nisur procedimin disiplinor ndaj Smith. Zoti Smith ju kërkua që të largohej nga ceremonia, por refuzoi. Nga ana tjetër, edhe ne e pranojmë që mund të kishim menaxhuar ndryshe situatën. Njoftojmë se kemi nisur procedimin disiplinor ndaj Smith për shkeljen e rregullave të akademisë. Akademia po ashtu thekson se masa ndryshimore për Will Smith mund të vinë në mbledhjen e radhës së bordit të saj në 18 prill. Guvernatori i akademisë, Whoopi Goldberg, ndërkaq tha se Oscari i parë i Smith nuk do t'i hiqet. Kishte shqetësime se aktori King Richard nuk do të arrinte të mbante çmimin e tij pasi goditi Chris Rock. Ai tronditi botën kur u ngjit në skenë dhe goditi komedianin pas një shakaje për gruan e tij Jada Pinkett Smith. Edhe pse organizatorët e Oscar kanë nisur një rishikim zyrtar mbi incidentin, Whoopi pretendon që çmimi i tij nuk duhet të hiqet. Kalojmë tek personazhi i dytë i javës më i përfolur, dhe është pikërisht Chris Rock, komediani i famshëm, i cili për këtë javë nga 4.5 milion djegës ka shkuar në 5.6 milion djegës. Së fundi, komediani Chris Rock ka thyer heshtjen pas suplakës që mori nga aktori Will Smith. Në një show në Boston Rock, u shpresh kurt se ende është duke përpunuar atë që ndodhi, dhe po ashtu, Smith duhet thënë që ka kërkuar dhe falje publike, Rock ende nuk e kishte komentuar ngjarjen. Ditën e djeshme në shohën e ti, Rock nisi paraqitjen para audiencës duke thënë se jam duke e përpunuar se çfarë ka ndodhur dhe në momentin që do e përpunoj si duhet, do të flas një ditë totalisht për këtë ngjarje. Kalojmë tek personazhi i tretë më i përfolur i javës, është pikërisht Jada Pinkett Smith, nga 9.8 milion djegës ka shkuar në 11.9 milion djegës. Por teksa të gjithë kanë drejtuar gishtin ndaj Willie dhe gjithë ndodhis, pra, parokieri Demi Moore kritikon Jada Pinkett Smith. Pas gjithë zhurmës është kaktuar mbrëmjen e së dielës në Oscar për situatës së Smith and the Rock, personi që fshihet pas stilimit të flokëve të Demi Moore në filmin G.I. Jane, ka përdorur një batut nga komediani dhe sigurisht e ka parë me vend të reagoj duke u shprehur se nuk e kupton pse situata agravoi. Enzo Angileri ndërkohë u shpreh duke thënë se reagimi që Jada bëri ishte i tepërt. Unë nuk e dija që Jada vuante nga një sëmundje, por ajo kurrë nuk më është dukur më e bukur se tani me këtë pamje pa flok. Nuk e kuptoj pse ky reagim, pasi batuta ishte lezetshme dhe aspak ofenduese. G.I. Jane është një film i vitit 97-s me protagoniste Demi Moore, e cila luan në një tematik lufte. Kur komediani Chris Rock bëri batutën, ju drejtoa Jade me fjalët: "Jade, të dua." "G.I. Jane 2, me zi presta show." Batuta u lidh në mënyrë direkte me flokët e aktores, por reagimi i saj, shumë i hatërmbetur, solli ngritjen e Willit për ta goditur me shpull Chris. Ndërkaq së fundi thuhet se Willit i urkua pra pikërisht që të largohej nga ceremonia e çmimeve. Por se ç'do të ndodh apo se si do të procedojnë këto masa, presim datën 18 prill me publikimin zyrtar të akademisë patjetër. Kalojmë tek personazhi tjetër, pra personazhi i katërt, Kourtney Kardashian, nga 164 milion djegës ka shkuar në 166 milion djegës.
thuhet po ashtu se Kourtney Kardashian dhe Travis Barker duan të zgjerojnë familjen e tyre. Një burim tregoi së fundi për E.T. se ish partneri i Kourtney, pra Scott Disick, nuk e pëlqen këtë ide. Burimi u shpreh se Kourtney dhe Travis duan të kenë një fëmijë të tyre së bashku. Është shumë rëndësishme dhe emocionuese për ta. Po Scott nuk i pëlqen ideja që Kourtney dhe Travis të kenë një fëmijë, ama pjesa tjetër e familjes është shumë mbështetëse. Duhet thënë që Kardashian së fundi ka pasur shumë probleme shëndetësore, qofshin këto efekte anësore të ndryshme, por edhe të ngjashme me menopauzën, sa i përket shtazanisës së fundit me metodën in vitro. Dhe ndoshta ky është dhe reagimin pse nuk pëlqejet që të ketë një shtazani tjetër. Personazhi i fundit është Beyoncé, nga 245 milion djegës në 247 milion djegës. Sigurisht mbretëresha e muzikës botërore do të quaja. Beyoncé shkëlqeu me performancën e saj në edicionin e 94 të çmimeve Oscar dhe duhet thënë u filmi Koda, pra u shpall triumfuesi. Mbrëmje e madhe u hap me performancën e Beyoncé-s. Dhe duhet thënë që ishte një nga performancat më ikonike të këtij edicioni. Por duhet thënë që ajo çka u vure më së tepërmi përpos performancës së kuruar dhe zërit saj fantastik ishin bijut që e thënë të drejtën bënin mua që ishin ekstremisht të shtrenjta. Dhe specifikisht ato mbanin vlerën 9 milion dollar. Sipas PaySix mbanin vullën pra bijuteri të Lorraine Schwartz, që është emri preferuar ju televiziv, Kim Kardashian për aksesor. Duhet thënë që kishte vendosur 3 unaza, 50, 20 dhe 35 karat. Wow. Kjo pra ishte Social Top 5 për këtë javë, dhe duke qenë se jemi ke Beyoncé, vjen kënga Water nga superstari Beyoncé. Shijojeni dhe rikthehemi orën e dytë të prezantimit me Neda Ballukun. Live from Tirana.